Na sa ishme ai hoxha këtu i thëshme, ai le ta hajet vetë. Ai me ta sjedhoj, ai punë ka me sjedhu, a ne kemi zakon me shku, na që kemi njetë. Na nuk dishmi se mas gabimi duhet me bote uve. Ai na lutë keneve e zavendësi i Muhammed Mustafa a.s. Na lutë keneve me u bo njërë, na u lutë keneve me u hekë e adetit ma qupit. Na u lutë keneve e me u largu prej të sërgaz lëkit edhe gabim lëkit na e baje dhe i na. Na e pa të ngull komën vëtë me bashka bojnë qërë. Na i pa. Na i pa me ato gra e burë e nuse me dimia e me të dimia të kësi para një ndërtesës me një rrugë prej rrugëve ishin qëtër komë, ishin qëtër milet, ishin qëtër fe, ishin qëtër dinë, ato nuk ishin na. Shkumë me i këshirë, shkumë me i këshirë, pasëtë rëmë, në gjitën në horë të këti në rrugë, në mesin e qitetit, 50.000 musliman shqiptar, publik me këshirë, ka përtejnë gratë e huja, fisit qeter, kombit qeter, militit qeter, edukatës qeter, kulturës qeter, me këshirë, ka përtejnë, ishin vesh me dinia, 5.000 gjemë, 5.000 bura. A ka ardhë dikush gjematin dërshëm me nakshirë për gjami, se sa mirë sot dhe ta falim gjumon. A i për interesën dikuj sot se sa fjallë shtrejta janë të ubonë këtë gjami këtu. A ti interesën dikuj me ardhë safin tonë gjamiës me pëlqi edhe me shirë shumë. Jo, kur kuj, veç neve për në interesojnë safat e huja. Veç neve për në interesojnë tabiatet e huja. E kemi vendos kejt shka të bojnë qerët, jemi bojnë gjematin dërshëm të hatë, a krap të hatin dorën e huj, në thellin qërët ka pëdoj, edhe prap dalmi livdovise, shqiptarja është popëli, pasër, po je i pasër, ti shkori shirë ma gjëpë, tu si orën, zoka, ka 4 orë, ka 5 orë, 50 temperatura rrinë, je i pasër ti, apo, je komi pasër, aj që s'pëven me pëshirë ti, jem doko të maj pasër, mos pëdel, aj që s'pëven neve me marë asni të apijat, për neve, mos pëdel ma interesut, për mbrojtjeve vetë vetës prej adetjeve tua. Gabim jeni në emnin e Allahu Gjellë Gjellalu për janë thamë. Ditën e kiametit e di, jam i vërtet se kam argumente se Rasulullah R.S. ka thonë, dhe t'ju dharni një një qetrit për qafe ditën e kiametit, t'u i kërku ati me thonë, se t'i kërët dishet ma thëjshet, ja stop për janë thonë, ditën e kiametit nuk dhe t'akomin dërsta, dhe t'jemi shlije për një një qetrit, prej tive në gjarjeve katastrofale, që po i banë popli edhe po rritë, edhe hala po rritë, mene rritur, hala po rritë mene marë, hala po thotë me vene kam, edhe po e ferë hoxën, me abonë sunetin, së në sunet me abonë, sunetin e për nga merit, po, sunet digini, sunet dingigang mazarke po delë, nuk po delë sunet diginiaj, po delë sunet viski, po delë sunet shampanja, po delë sunet konjaki, po delë sunet pive mazarke, po i përzim kejtë mua, po, se hoxën e shkrejët e kimi gjejtë. Ki popull e ka gjetë hozën e shkret pa mundshëm. E ka gjetë hozën e shkret pa shtet. E ka gjetë hozën e shkret pa mbrojtje. E ka gjetë hozën e shkret pa mbrojtën, e ka gjetë zhveshën. Banë, shka dush. Qish dush banë? E tani ato kur dullën me këtia gje, neve në udokë se ato u knaqen, edhe ne në zërëm nusën, edhe ne në zërëm nusën e rejë me një vend, i qitëm me qika, me bia, me gra, me kejt, i qitëm me një vend, tu ka përtina përkaton me një shesh prej sheshëve ku takon rrugë, edhe ne qitëm nusën me këti, se ato qeshë nuk nashëm, nasë nuk nashëm. Harun sa ato kanë në mundë dhe në kemi. Harun sa ato e kanë një gjo, nuk e kajmë një ndërë, a ne kemi një gjo e kajmë një ndërë. Kejt harun se ka vërë, kejt harun se ka zëpë, kejt harun se ka e zanë, kejt harun se ka bajram, kejt harun se ka gjenazë dhe të në shirë, kejt harun na se ka ujtë ndërët me sapun, kejt harun se këto si të hapur një dimshelen me pamuk, kejt harun na se ashtë një njërin vitë, dhe në mshqel me një qepin 30 marka, edhe në lidhë në tre vene, në i lidhë gojen në i mush me pamuk, e në i lidhë kryen edhe kam të dhe midisin, kejt harum se një katon që orë një ditë piditve, në i qesin nomin e lajvit më në tepër, edhe mëjtë bramin aso i lëmë të mirë, shtishka dush banë. E gjë motin dërshëm atë nusën që e ke marë të shpija ashtë në mundi jotaj. Ashtë qika e dikujem ashtë në mundi jot. O gjallirishka e martu, nuk je martu ti nusën me të pakit dunjoja. Nuk je martu ti atë nusën me marë me vdesh, me ahe kejtash dhe trasha me trupin asaj me pasjerën se ti faktikisht jetu ka zdu si të bajsh këto se unë nuk jam kërkushi, unë nuk jam gati një grue për të cilën jam rrit për të adha është rrit për me i dalë zot me mbroj që i zonë Allahu Gjellë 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 Gjellë
E gjendëri largonu prej mentalitetit shkive se shkive na i kanë si për këtë fesat në borë. Ato neve na i kanë mill me heshklu se tabiati jonë edhe regulli jonë, dini jonë, nuk kanë shpër me heshklu të bura. Krenoni me nusën e mlume me shamia dhe me mantil. Krenoni me ta. Krenoni kapne e përdore, hasin a për qitet, hinin dyqane, s'ka gajle. Krenoni hipnin tra në aeroplan me ta. Për me shamia dhe me mantil, mshtelne, krenoni me ta. Kanë zonë ju bijave grave, nusëve të shpia në krenon me mbulesën, se mbulesa ash mbrojtja jonë edhe mbrojtja asaj. Me ata do të jetojmë dunjo, veç me ata do të afitojmë që të dojmë, edhe me ata do të afitojmë këtë botë edhe botën qeter. Po ju tham edhe së të kam hiq gajle, se u shplum edhe u zbulu më bënëm hakarat, po kur shka një mashkëll prej mashkive të më kalzoje, se që këtë punë, si është plu, mu banëm qështu, e numë në rafë për gjithmonë, na duhet në esën, ja dhe shtë angrejë dorën, në argumentoje. A unë do të angrejë dorën para 5 milionëve të kombi tim, do t'i thëmë, se 5 milionë gjona për si e më shplu, se e kemi pasë, e kemi hupë. Kushka dëshirë me mnejt, ka shime argumenten e tërnoje, ja dhe esën për nalim tash, pra, kushka në të fole. Shka kemi fitu, pise u banëm, qështu që shu banëm. A unë do të spjegoj shka kemi hu, pise u banëm. Edhe gratët tona, edhe motrat e tona asaj qikës, shka ka shamin krije, ja ka nuzë dorin darësëm, heke mëri, se u kalët mëri, në këtë zhek mëri. U kalët mëri e dulë fjaka, për në knashe mëri heke. Një herë moti, me datën shtatë, se muj i ditë, 1950, Orlovi kishë pasar një alhe i kësha mirë grave. Shti Orlov ka mushë, së ka kjellë shpijat e tonë e sotrat në Orlov, ka nërë Orlov ka mrena, po në pokshiluj, edhe po japin në asihat, së nuk ka nevoj Orlovi mo, e bitisi aj me datën 7, ditë pas në një, aj e krev dretën. Shti vatë ma imi bo Orlova. Gjëmo, në endin e Allahu Gjelle Gjelalu u e Gjelle Shano. Me emnin e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, edhe linijës për ju thamë, njën e vetën krenor, nëse jetën në nërhijet e normave të islamit të fejtë madhe që kemi. Njën e vetën krenor. Harrone atë se, ajo e mrapa metëmi ajo, harrone. Harrone vetën, kur ta bani një punë të se për ju në nëshmon dikush. Harrone, se me të nëshmu i keqë ja është mirë. Me të nëshmu i dopë ja është mirë. Me të nëshmu a i shka s'ka fe, kur keti fe, je mirë. Me të sulmua dhe me të nxitë biftanin a i që ti e dinë se s'ke e faj, ta dinë se je mirë, hëtë të para se i keqë i kumë zdonë dush me qeni knatëm. Runa zot, i miri mësë me të dashtë, runa zot a i që e ka me venë mësë me të dashtë, a i me të morë në buzë, runa zot Allahu Gjelle Gjelaluhu, a i me të buzë dhullumë, si të morë Allah i për para s'ka pështim mo. Njën e vetën krenor, rëtlonet e shpija, banet e shpija remontin, për juve gjemë veri, për juve pritët, banet e shpija remont, skokurit e shpija, motër thonë, ti fisot e tani, kote ki, dhe qka të mundosh, që nëshin marë fësonin, mantilin ke ki dhe shamir, kote ki, qështu të shpija, ka qëtë rrugdalje, bura, nuk ka qëtë rrugdalje, ose, jakështu, ja dhe 5 vite, derin vitin 2001, me një, dhvitit 2001, edhe ajo ka qërë are se qërë parës ti popullë shka ka mërë, ka me morë fund, ka me shëndru në ki popullë me një shkratin e njërzijës, ka me shëndru ki popullë, një njërz, a ki popullë për me shëndru një njërz, are. Një vla për e Suedis për më thirë një ditë për më tregon, subhanallah, qëfar gjende këna rritë me qenë gërbet qitë tonë, për qaj bërlokë jështë dhe qëtë në, dhe të ne ka që si bërlogu, qika është registru në fakultet, qika i gërbeqis tonë, dhurata dhe që përblejnë baba vlazën. Një paket kondoma qikës përblejnë, parajtë këtë fakulteti bi që një paket kondoma. Apo përbekesh është. Kjo gjendja, që se kanë modert njërzit të ne. Se rinia jonë nuk peko dertë mo me ko ka hecë femna e ti. Jo rinia jonë dertë mo nuk e ko vlozëm, rafë që ka bo. Vesh më sto dora 4-5, për 2-3 dur, sëpënin. Pasha Allah në vlozën 3, juve për drejtë omë, leni këtë bërlok të femnave. Dhe se ju i lini femnat të cilat
Se ma se pëthejnë hoxha po fële, po fële. Me po jenë të bo punt fleqta. Këto që kanë bo punt fleqta të zinas. Këto raspia dhe kurva. Gjdo femë. Që bon akt intim. Pa një qa. Pa kuro. Si pas dispozija të islamit është raspia dhe kurv. Këto lani. Dënonin këtë forë. Të ilonë si meçkat e sokakut. Lenin. Këto nuk mund me qenë edukatore të qikave t'juja dhe djemve t'juj. Këto s'mund me qenë gra besnikin dhe juve. Këto kanë trahtu zotin e tyne, kanë trahtu prindin e tyne, këto juve ju trahtojnë nesër. Siku që po dëgjojmë raste. Kur shkon të nana dhe nora një, dytë natës ja bjerë frajerin. Shpit nanës. Se i ka qelësën. Burri e di ka shku dhe nana, gruja me fletë, ajo bën zina me ishin. Se ty s'ka pengu. Që që tërku që ka pas kodin para teje. E ke marrë dekodume, qelme, bëjrëm. A është e rasisht me virginitetit e femnë dhe lazëna. Allahu Teala e kalon për me ditë cila ka qenë ndershmja. Sa mediat e qërodit me dëshirent në e paracisin, femnë cila s'ka rujt, këtë shajtë ndershmëri së saj, që është për e natyres femrore që Allah e ka kriju me pas këtë kodë. Dëshërejt në e paracisin se jo nuk matët morali i femnës a ka hec me atë apo atë frajer, a o qenë me këtë ose atë frajer. Kush zënë martesët e juja? Bas mirë një femna të cilat qëtër kush i ka përdorë para juve. Dhe po mërë një femna të dëvëqme, fëtë fërë dhe të din të ribet jedek, tha pejga mërë e sa mërë femën e cila ka din të lumë shindurët. Lini për logon jashtë, let mbesin, let dihen se janë ato të cilat janë kënë të keqë përdorme. Nëse ju kanë rejt dhe i keni martu dhe ju kanë dalë të keqë përdorme, shoni si për logon, qipni jashtë. Shtu kanë qenë babëllarë tonë dhe gjyshë në tonë, i dimnive për para. Kur është shu një femën, për i burit, ajo femën mos ka mund me ma përvec se nëj burë ve janë me 3-4 fëmijë, se është ditë se kjo ka qenë e amoralshmja. E jo, pranim, a gumë rezervë për do këtë vetja jo të vlajëria. Ha? Ti tërkush për e përdorë dhe ti për e merë për e vendosë njëri një gumë të kerrit për e lypë tre me e vunë, ti për merë femën të përdorët. E cira ka me qenë nesër edukatore e fëmijëve tu. Lërkë këtyre femënëve. Merë një femënët të dëvëqme, merë një femënët të cilat kanë pas dërt me rujt vetën e vetë, dhe me dorzu vetën e vetë vetëm në rrugë të halalit për babën e arshëm të fëmijëve të vetë. Se thot Allahu Teala, zinaqari shkon për zinaqarën. Zinaqari, kurvari me kurvën shkon. Besimtari e merë besimtaren. I moranshme e merë të moranshmen. Kaluj të bisht, hec. Hec, hec, hec. Tek atëhere, vlazem, në asemi të marrë vesh, qëfar meshkoj që rëditëm i kemi, qëfar qurana i kemi rinin tonë. Vjen i riu të thot e kom përdor, peshon krat jetër kuj, kuj dy disi me lërat, ezë më të rëbë, dëbë, rëbë, dëbë, që të kuj që ka përdor. Ata me fara prej largë të jabon një një tjetit, mësene. Sonda për vjen, ajde, mësene. A qa që poshte ke ull vetin, dha? A veç përshka të bukuriz dhe trupit saj, po mashtrohësh, dhe përbohësh rezerva, e ka përdur dikush si leck, e e kalon, e ti përshkëm pja merë dikuja. A e merë mendilin e dikuj që i ka fshi qyrat mi fshin edhe njëherë ti ato. A e merë dhe? A e merë dikush që ka hongër me të njëtën luk, e kalon, e ti me ma lukën e ti edhe me hongër. A e merë? E përgërditët njëri pre vlajt dhe motrës vetë, pre nonës dhe babës vetë, e së përgërditët që qëtër kush ka shti luk, të një femën dhe atë përdo me e marrë, vla. Nëse e bon këtë punë, ta din se ti e i poshtri. Ta din se vlerët mash një lëkit skiti si e burë. Ti e burra vecë. Ti ertë moralit ski. Ertë burnis nuk ki. Ti e njëri i troshave. Ti kursën bon një punë, tamam. Se e mësu që të kush me ta përdorë dhe me marrë, sendin e përdorët. A dhe për hirtë Allah, lini femnat e përdor ta, nësi ka përdor tjetër kush.